ndërsa ritmi i aplikimeve për letërnjoftimet elektronike është në rritje. Ai i tërheqjes së tyre është shumë i ulët. Një vëzhgim të kryer në tre njësitë me numër më të madh banorësh në Tiranë, vumres se numri i qytetarëve që tërheqin kartat e prodhuara është shumë i vogël, dhe kjo jo për arsye se nuk ka punonjës të mjaftueshëm apo mungesë energjie. Nën kryetari i njësisë bashkiake numër 5, Avenir Sheu, një nga qendrat me numrin më të madh të banorëve në kryeqytet, thot për TV Klan se ky proces mbetet vetëm në dorë të qytetarëve, nëse duan ose jo të kenë në përdorim letërnjoftimin e ri elektronik. Qendrat janë të hapura, qytetarët vinë, aplikojnë normalisht. Këtu në krah kemi qendrën ku merren kartat e identitetit. Kështu që ne themi që po vazhdon në rregull. Kemi afishuar ndërkohë dhe listat e zgjedhësve në komplet njësinë bashkiake, përveç se janë afishuar edhe në secilën zonë qendër votimi. Praktikisht orari ka qenë 8:30 deri në orën 9 të darkës. Kështu që është shtuar edhe një orë më tepër, sot do të shikojmë si do të shkojë gjendja. Është e vërtetë që ka goxha kartat të patërhequra. Po tani ata vazhdojnë normalisht, kështu që ngelet në dorë qytetarëve që të vinë të tërheqin kartat. Siç e shikoni, ajo është bosh, njerëz nuk ka fare, ngelet në dorë qytetarëve të vinë të marrin kartat. Në njësitë bashkiake numër 8 dhe 10, numri i personave që kërkojnë të pajisen me letërnjoftimin elektronik ka ardhur duke u rritur. Vetëm një javë mbetet nga mbyllja e këtij procesi, dhe krerët të lartë të Ministrisë së Brendshme bëjnë thirrje për tërheqjen e letërnjoftimeve, pasi një numër i madh i tyre janë prodhuar dhe qëndrojnë ende në zyrat e firmës Aleat pranë njësive bashkiake. Nga statistikat më të fundit të bëra publike nga Ministri i Brendshëm Bojani Shani, tregohet se mbi 1.390.000 shtetas shqiptar kanë aplikuar për letërnjoftimet elektronike.